Menaxheri i kontratës për furnizim me material ortoprotetik në QQK, Lirije Makoll, është dënuar me 6 muaj burgim me kusht për keqpërdorim të pozitës zyrtare. Me 6 muaj burgim me kusht si dhe 1000 euro gjop është dënuar edhe menaxheri në kompaninë Solution D, Erblim Poloshka, për veprën penale të mashtrimit. Dënimi me burgim ndaj tyre nuk do të ekzekutohet nëse në periudhë prej një viti nuk kryen ndonjë vepër tjetër penale. Sipas aktgjykimit të shpallur nga gjykatësia Naime Krasniqi Jashanisa, i akuzuari Poloshka dënimin me gjobë është i obliguar të paguajë brenda afatit të përcaktuar. Aktgjykimi është shpallur pas aprovimit të marrëveshjes për pranim fajësie, që ishte arritur ndërmjet të akuzuarve dhe prokurorit Kujtim Munishi. Akt akuza ndaj tyre është ngritur më 5 mars 2019, lidhur me rastin e kontratës për furnizim me material ortoprotetik për shërbimin klinik ortoprotetik në qendrën klinike dhe universitare të Kosovës. Lirije Makoll akuzohej se nga gjithsej 75 produkte kishte pranuar 15 të tilla me specifikacion dhe me origjinë turke. Në akt akuzë thuhet se këto produkte duhet të ishin me origjinë nga Franca. Erblim Poloshka akuzohej se me 3 shtator 2018 duke fshirë faktet kishte mashtruar QQK-n duke dorëzuar produktet nga Turqia e që sipas kontratës ato duhet të ishin nga Franca.